Kënaqësinë të hap sot mbledhjen e parë të Këshillit Ministror për Integrim Evropian, të themeluar nga Qeveria e Republikës Kosovës me 13 prill të vitit 2021. Sot në këtë mbledhje do të shqyrtojmë prioritetet të rëndësishme në kuadër të procesit të integrimit evropian dhe të konkludojmë çështje parashqyrtimit dhe miratimit përfundimtar në qeveri. Këto prioritete janë formuluar në kuadër të dokumentit që njihet si Agenda e Reformave Evropiane, apo ERA 2, i dakorduar ndërmjet Qeverisë së Republikës Kosovës dhe Bashkimit Evropian. Më lejoni të theksoj pritjet nga ky proces si kryeministër dhe si kryesues i Këshillit Ministror për Integrim Evropian. Unë pres që kërkesat dhe kriteret që dalin nga procesi i integrimit në Bashkimin Evropian për vendin tonë në kuptimin e standardeve që duhen arritur dhe plotësuar, të trajtohen me seriozitetin e duhur dhe me përkushtimin e nevojshëm. Në aspiratat tona shtetërore për të qenë një shtet i zhvilluar, me ekonomi të qëndrueshme dhe vend demokratik ku sundon ligji dhe drejtësia, standardet e Bashkimit Evropian duhet të jenë udhërrëfyes. Prandaj, agendën e integrimit evropian duhet ta shohim si pjesë integruese të agendës qeveritare dhe shtetërore. Ne nuk duhet ta shohim procesin e integrimit evropian nga distanca, si qëllim më vete, si detyra që BE-ja na ka caktuar e të cilat duhet t'i arrijmë ashtu që në fund të shpërblehemi. Përkundrazi, duhet ta shohim si një mundësi që ne e kemi për të reformuar, për të zhvilluar dhe për të arritur standardin demokratik, ekonomik dhe mirëqenien tonë. Pronësia e reformave që kërkohen mbetet te ne dhe ne duhet të veprojmë në përputhje me përgjegjësitë që kemi marrë. Përmbushja e shumë kritereve dhe standardeve varet nga vullneti dhe përkushtimi ynë për t'i kryer ato. Qeveria jonë ka këtë vullnet dhe përkushtim dhe do të angazhohemi fuqishëm që ta materializojmë atë. Një nga përfitimet direkte të qenit në proces të integrimit në Bashkimin Evropian është edhe skanimi dhe pasqyrimi i punës që na bëhet nga Bashkimi Evropian në secilën fushë e për çdo vit. Kjo në fakt e lehtëson shumë punën tonë, por edhe punën time, sepse e kam më të lehtë të shoh progresin dhe të kërkoj përgjegjësi nga secili prej jush aty ku ka dështime e vonesa. Pra, do të kërkohet përgjegjësia nga ministrat për reformat konkrete që duhen të udhëhiqen dhe zbatohen, por edhe nga të gjithë zyrtarët publik në pajtim me mandatin dhe përgjegjësinë e secilit. Për këtë qëllim, Agenda e integrimit evropian duhet të jetë e mishëruar në planet e punës të secilit institucion dhe zyrtar në institucionet tona. Është mirë që të gjithë të lexojmë raportet e vendit ton nga Komisioni Evropian në fushat tona të përgjegjësisë dhe t'i adresojmë gjetjet. Fakti që koordinimin e këtij procesi e kemi vendosur në përgjegjësinë e zëvendës kryeministrit të parë, një herë është përgjegjës për integrim, zhvillim dhe dialog, zotëri Besnik Bislimi, tregon edhe për rëndësinë që i kushtojmë këtij procesi. Ne kemi themeluar këtë Këshill Ministror për Integrim Evropian si strukturë koordinuese ndërinstitucionale që do të shërbejë si forum i fokusuar për të diskutuar për reformat e rëndësishme që kërkojnë qasje dhe bashkëpunim ndërinstitucional, vëmendje dhe drejtim politik. Sot, zëvendës kryeministri Bislimi do të theksoj detyrat konkrete që na presin nga ky proces, një herësh edhe pasojat nga mos realizimi i tyre. Ju ftoj që të paraqesim pikpamjet tona rreth detyrave në kuadër të agjendës së reformave evropiane, ta përmbyllim planin e veprimit për zbatimin e saj dhe menjëherë pas kësaj të vazhdojmë punën për zbatimin. E tha dhe kryeministri rëndësinë e përmbushjes obligimeve që kanë dalë nga marrëveshja stabilizim asocimit, të cilën vendi jonë e ka nënshkruar në vitin 2016, në fakt që në javën e parë, kur qeveria Kurti kishte marrë përsipër qeverisjen në Kosovë, ne festuam edhe 5 vjetorin e nënshkrimit të marrëveshjes së stabilizim asocimit dhe
I bëm një lloj inventarizimi të sukseseve të arritura deri më tani dhe sfidave që na presin gjatë mandatit ton qeverisës. Marrëveshja stabilizim asociimit tregon në mënyrë hapat të cilat duhet i ndërmarrë ana kosovare drejt përpjekjeve të saj për ta forcuar ekonominë funksionale që bazohet në tregun e lirë, drejt promovimit të marrëdhënieve të shëndosha ekonomike me vendet anëtare të BE-s, drejt por edhe me rajonin, drejt për afrimit legjislacionit tonë me atë bashkimit evropian, drejt forcimit të rendit demokratik, sundimit ligjit dhe së dhe forcimin e marrëdhënieve politike me bashkimin evropian. Tash këto obligime tutje konkretizohen në agendat reformave. Ne kemi pas agendën e reformave evropiane era 1, e cila ka përfunduar në afatet kohore gjatë vitit të kaluar. Është konkluduar që nga 22 prioritetet që kemi vendosur në era 1, 10 për tyre kanë qenë të përfunduara, ndërkaq 12 në implementim e sipër, të njëjtat pastaj në tetor të vitit 2020 janë bartur në era 2 apo agendën e reformave evropiane era 2, e cila është dizajnuar duke respektuar shtyllat e njëjta sikurse tek era 1, por me vendosje të fokusit më shumë në implementimin e legjislacionit sesa në vetë dizajnimin e tij. Për me shkurtu apsinë kohërën, kisha mund me bashkangjitë edhe pjesën e dytë fjalimit ku i prezantojmë prioritetet. 3 shtyllat në të cilat bazohet agenda reforma evropiane era 2 janë në fakt shtyllat të njëjta me ato të prioriteteve që ka pas qeveria Kurti 2 që në fushat edhe në fillim të mandatit qeverisës, por janë edhe kryekëputë të pasqyruara në programin qeverisës që kemi aprovuar javën e kaluar. Shtylla e parë, që për ne është prioritet i angazhimit, ka të bëjë me sundimin e ligjit apo me qeverisjen e mirë, dhe brenda kësaj shtylle kemi 4 prioritete. Për shembull, e para është luftimi i krimit organizuar dhe korrupsionit. Shtylla e dytë ka të bëjë me reformën e mëtejme të administratës publike. Shtylla e tretë është tetë bazike dhe ka të bëjë me mbrojtjen e lirive themelore të qytetarëve. Dhe shtylla e katërt që ndërlidhet me avancimin e mëtejmë të demokratizimit i referohet reformave të nevojshme në procesin zgjedhor në Kosovë, apo avancimin e procesit zgjedhor. Në prioritetet e qeverisë Kurti, krahas rendit dhe ligjit, prioritet maksimal ka edhe ekonomia apo punësimi. Kjo është e pasqyruar në shtyllën e dytë të prioriteteve të era 2 apo agjendave së reforma evropiane era 2. Dhe këtu kemi 6 prioritete. Kisha dashur shkurtimisht vetëm me listu të njëjtat. E para ka të bëjë me rëndësinë e forcimit të ndërmarrjeve të voglave të mesme, përmes forcimit të tregut të brendshëm dhe rritjes së kapaciteteve të këtyre ndërmarrjeve për të zgjeruar kapacitetet e tyre investuese. Prioriteti i dytë ka të bëjë më shumë me tendencën apo prioritetin e qeverisë që rritja e ekonomisë të jetë në harmoni edhe me detyrimet tona për rritjen e eficiencës në përdorimin e energjisë. Do thotë, kemi të bëjmë me përmbushjen e obligimeve që marrim për përdorim sa më eficient të energjisë. Shtylla e tretë apo prioriteti i tretë brenda shtyllës së dytë ka të bëjë me një prioritet tjetër qeverisë që është mbrojtja e ambientit, do thotë hapat të cilat duhet të marrim për ruajtjen e mjedisit. Prioriteti 4 i adresohet obligimit që ka vetë sektori publik për ta mundësuar këtë ambient konkurrues dhe ka të bëjë me reformën e financave publike në mënyrë që buxheti i shtetit të jetë mbështetës i u pengesë në rritjen e kapaciteteve të ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme produse. Prioriteti i 5 ka të bëjë me forcimin e atyre mekanizmave të cilët garantojnë implementimin e një konkurrence të drejtë në ekonomi, kurse shtylla e 6 që është po ashtu një prioritet me rëndësi i qeverisë Kurti 2 ka të bëjë me luftimin e informalitetit, respektivisht rritjen e kontingjentit fuqisë punëtore që operon brenda sistemit formal të ekonomisë. Shtylla e tretë prioriteteve që janë brenda agjendës era 2 në fakt është prioriteti i parë i qeverisë Kurti 2 në qeverisje dhe ka të bëjë me ringjalljen e ekonomisë
nga pandemia Covid, edhe kjo pastaj ka brenda 5 prioritete. E para ka të bëjë me ringjalljen ekonomike apo rikëmbjen ekonomike dhe sociale të Covid-2. Edhe pjesa e dytë ka të bëjë me rritjen apo ringjallërimin e punësimit, se dim që brenda kësaj periudhë pandemisë një masë e konsiderueshme e punëtorëve kanë humbur vendet e punës, atëherë ky prioritet synon rikthimin e këtij kontingjenti të punëtorëve në ekonomi. Shtylla e tretë, që po ashtu është një prioritet me rëndësi, është përmirësimi i shëndetit qytetarëve edhe i sigurisë në punë të fuqisë punëtore, e dini problemet që kemi ne me sigurinë në punë, edhe kjo shtyllë i adreson to. Ndërkaq prioriteti 4 e adreson një problem tjetër që ka ekonomia e Kosovës, ajo është mos përputhja mes nevojave të tregut dhe shkatësive që prodhon sistemi jonë edukativ dhe adreson nevojën për përmirësimin e sistemit arsimor të vendit. Dhe prioriteti kreti fundit brenda shtyllës së tretë i adreson problemet që i ka sistemi shëndetësor në Kosovë dhe nevojën që shërbimet shëndetësore të avancohen më tutje. Këto janë pra 15 prioritetet brenda 3 shtyllave, të cilët pastaj përkthehen në pothuajse 200 veprime konkrete dhe për secilin prej këtyre veprimeve ka edhe afate kohore për përmbushjen e tyre. Në fazën e parë, tash në 10 minutat e ardhshëm, kishim mund më fut në diskutime të përgjithshme rreth agjendës reforma evropiane, e pastaj do t'i trajtojmë veçma secilën nga këto shtylla, ku kemi edhe falësit kompetenci nga Ministritë e Linjës, ashtu edhe nga institucionet e pavarura apo agjencionet regulative. Me siguru që takimi sotëm i përmbush apo mbërrim brenda kornizave kohore, duke pas parasysh agjendën e gjeshur të secilit prej jush, ju kisha lutur që diskutimet juve të kuvizonin brenda limiteve të përshkruara.